Tani që mos ulemi prap atje ne të gjithë bashk, instrumentistët dalin këtu përpara, bëjnë këtë pjesën, që kanë shumë edhe këta. Unë kam sa, kam 3 vjetë që më kam shkollë, kam shumë të shi që shkollë ajo më të bërë. Sëpse në Berati Goriçani, bali Mos e kthe fare se që kam plak shumë. Shive. Shu jam unë? Pastaj mbrapa keni edhe një dedikim nga unë. Po, faleminderit. Faleminderit. Lear, dhe si edhe një durat më? Urdo. A, Ismailin, bravo. Meglana Bala, Bali. Olta, Pengu. Olta. Rodion Zhuri. Senida Dzinzifi. Gjoja Goga. Bëjmë një fotografi kështu të gjithë bashkë, këto juve të vejli, dil tu për para ti, këtu, mu këtu. Dhe para se të bëjmë fotografin, unë kam një ftesë dhe pastaj një njoftim. Ftesën e kam për të gjithë nxënësit dhe prindrit e tyre, nëse kanë dëshirë që pikturën e tyre ta dhurojnë për Ministrinë e Arsimit dhe të Sportit, dhe ne ta varim aty në mure që tjetë gjithmonë atje, dhe kush viziton Ministrinë të shikojnë se sa të talentuar janë nxënësit tanë, ne do ta vlerësonim shumë. Dhe ndërkohë që ne do të bëjmë një vizitë të shkurtër për të shijuar pikturat, ftojmë nxënësit e liceut artistik që të Prit një sekond, bëjmë fotografi. Juve i mytë të atë vejti, më dilë më mbrapa çaj shi, i zhduket fare më mbrapa. Kur dilë para të ishte të fshin nga fotografia këta. Dilë para, shish bëhet. E shef, se si peshku madh atë voglin, dilë para. Kalemojt e vejgjit për para këtu. Janë ja dy të vogle aty, lërin dalin për para. Po, hajde për para që të duke një fotografi, hajde këtu të zhduken. Të zhduken këta, rikëtu, shumë mirë. Në regu, hajde këtu për para, shumë mirë. Po, shumë mirë, edhe certifikatat për para, bëjnë një fotografi, pasaj bëjnë dhe një fotografi me prindrit aty ke shkallur, në qofë se e duan dhe prindrit për kujtim. Edhe qeshni pak, qeshni. Ashtu dhe. Shumë mirë. Faleminderit, ndërkohë kemi disa instrumentistë të vegjël nga liceu artistik. Tani që mos ulemi prap atje ne të gjithë bashk, instrumentistët dalin këtu përpara, bëjnë këtë pjesën, që kanë shumë edhe këta. Kam shumë të shi që shkoj ajo më të bërë. Sëpse në Berati Goriçani, bali në të bërë.